Bora Zemani kopjon personazhin e famshëm shqiptar. Mbrëmjen e djeshme, Bora Zemani u shfaq në sfiladën e Valdrin Sahitit me flokët në modelin Bob dhe një fustan të madh të verdh. Në dukje, ajo është një yll, por prisni pak, diku e kemi parë këtë look. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ja u kujtuam, të njëjtë model flokësh që kemi parë Dua Lipës në Met Gala 2019, madje fustani fryr i jep të njëjtën ide. Por duke kaluar 3 vite, mos ndoshta pak i vjetur ky model flokësh? Gjithsesi, okej, pse mos frymëzohemi nga artistët tanë? Inshallah, Dua nuk mund ta hedhi në gjyq për kopje, apo çpun ka ajo me të, sepse dhe ajo, të njëjtën gjë ka bërë përpara disa kohësh.